Sara Gjordeni dhe Bardh Idrizi u bën prindër për herë të parë. Jeta e tyre u bekua me një vajzë emri i së cilës është Nea. Sa kaq mami Sara ka ndarë sot për herë të parë një fotografi të së voglës të cilën e keni të paraqitur më poshtë. Menduat se do shikonit portretin e Neas? Është akoma herët. Ose ndoshta s'do e shikonin ndonjëherë. Rikujtojmë që pak kohë më parë Sara ka deklaruar se nuk do e bëj publike portretin e fëmijës së saj.